Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri të ditur se sipas informacioneve 4 zyrtarë policorë të Kosovës, të cilët po mbaheshin në rrashk të Serbisë, janë liruar dhe indaluar vazhdon të mbetet vetëm zëvendës drejtori i policisë së Kosovës, Dejan Janković. Gjatë mbledhjes së qeverisë së Kosovës, Kurti tha se zyrtarët policorë ishin ndaluar në pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, në Merdar dhe Ujbar dhe Jarinj, si dhe në një pikë kalim kufitar me Serbisë dhe Kroacisë. Gjithë policët e ndaluar, të cilët ti përmende në fjallin time hyrëse, tashmë janë liruar përveç zëvendës drejtorit të përgjithshëm të policisë Kosovës Dejan Janković. Pra, zëvendës drejtori i policisë vazhdon që të mbahet në burg në Serbi. Kryeministri Kurti tha po ashtu se Serbia ndaloi dhe keq trajtoi për më shumë se 20 orë qindra e qytetarë të Kosovës që po kalonin në për Serbi me autobuz. Më 17 prill, autoritetet në Kosovë bën të ditur se 10 zyrtarë policorë të Kosovës, shqiptarë dhe serbë, ishin ndaluar nga autoritetet serbe, 5 prej tyre u liruan po atë ditë.